Të dashur miq, kudo që jeni që na ndiqni, selam aleikum. Sot takohemi, data është 12 prilli viti 2026. E para dua të kërkoj ndjes që nuk kam qenë prezent në kanalin tim në YouTube. Për ju që më ndiqni, besoj e keni marrë vesh që kam qenë në Arnautistan nga data 13 deri në datën 25 mars. Ka qenë një vizite jashtëzakonshme për ata që më kanë ndjekur ndoshta në për televizionet e ndryshme të Tiranës etj. Ku gjatë vizitës që bëra aty, si rrallë herë pash një mobilizim të llahtarshëm të organeve të spionazhit, të sigurisë e të tjerë, për të mbështetur Izraelin dhe të heshtur ata shqiptarë që justifikonin luftën e Iranit. Përveç kësaj, ju keni qenë dëshmitar të luftës 40 ditore që ndodhi ndërmjet Iranit dhe SBA-s, luftë që nisi datën 28 shkurt me vrasjen e Imam Ali Khameneit kundër përgjigjen e Iranit. Dhe sot ishte dita kur përfunduan edhe bisedimet ndërmjet SBA-s dhe Iranit në Pakistan për një armpushim apo një paqe të mundshme ndërmjet Iranit dhe SBA-s. Në një intervistë që dhash në një kanal tjetër për para pak minutash, VIP Magazine duket quhet, aty sapo analizova se dështuan bisedimet e paqes ndërmjet SBA-s dhe Iranit, ku përmendja pak a shumë kërkesat maksimaliste nga pala amerikane, të cilët i kërkonin Iranit që t'i dorëzojë amerikanëve programin e tij nuklear, 2 që të lejojë hapjen e kanalit Hormuzit, dhe 3 dhënien fund nga ana e Iranit të grupeve që luftojnë për shlirimin e Palestinës. Por tani me mikun tim Petro Prodanin do bisedojmë, do ta zhvendosim pak skopin e bisedës, dhe përpara se ta ftoj Petron, dua që ta uroj Petron dhe gjithë miqtë tanë ortodoks o Hristos Anesti. O Hristos Anesti, Petro. Alithos o Kyrios. Në miq, për ju që nuk kuptoni greqisht, unë sapo i thash Petros Krishti u ringjall, edhe pse në muslimanët kemi tjetër mendim për atë vend, dhe çfarë do thotë Alithos Kyrios, është e vërtet zotëri? Vërtet Zoti u ngjall, Zoti i të Krishtit. I të Krishtit u ngjall. Kjo është mënyra se si të krishterët e ritit bizantin, ortodoks, grek e urojnë njëri tjetrin. Dhe tani përveç urimit për miqtë e mi të krishterë ortodoks, me Petron sot do bisedojmë ku shkon bota sot. Do thënë, lufta 40 ditore që u bë ndërmjet Iranit, SBA-s dhe Izraelit, mbi të gjitha ishte një luftë fetare. Amerikanët, që evangelist, domethënë qeveria evangeliste e Donald Trumpit, e ministrit të luftës Pete Hegseth, thonë hapur që ata janë ushtarët e Izraelit biblik, ndryshe nga të krishterët ortodoks dhe katolik, të cilët besojnë që çifutët janë popull i mallkuar dhe popull që çoi Krishtin në kryq. Evangelistët besojnë që çifutët janë popull i zgjedhur i Zotit, edhe kjo është pak a shumë ajo shtysa ideologjike e asaj që u dhej sot politikën amerikane. Por ju që jeni në Shqipëri, ju besoj se keni parë edhe zhvillimet e më të fundit nga Tirana, ku Edi Rama në qeverinë e re që ka bërë, ka vënë priftin protestant Ermal Nuhi si ministër të mbrojtjes, dhe për personat që kanë edhe letrën që grupi parlamentar i Partisë Demokratike i çoi parlamentit, e çoi djali i Fahri Balliut, që harrova emrin se e ka Ali.
i kërkon të interpelancë Ramos dhe ta pyeste përse u vu Ermal Nufi si ministër i mbrojtjes, në një kohë që Ermal Nufi ka qenë thjesht një punëtor i ekstremistit Çifut që ka themeluar kompaninë ushtarake Kajo në Shqipëri me emrin Ron Jafet, i cili është mik i Benjamin Netanyahu dhe është një Çifut ekstremist. Pra çfarë po shohim është që bota miq po radikalizohet shumë. Lufta ndërmjet Iranit Shëbasa e Izraelit ishte luftë fetare. Amerikanët luftojnë sepse mendojnë që po mbështesin popullin e zgjedhur të Perëndis, që janë Çifutët. Çifutët me Netanyahu luftojnë sepse ata mendojnë duke mundur Iranin dhe më pas Turqinë, ata do shkatrojnë tempullin Xhamin Aksa dhe në vend të saj do ndërtojnë tempullin e atë që ortodoksët quajnë sikur Aleksandër Dugini të Antikrishtit. Dhe në anën tjetër iranianët luftojnë sepse ata mendojnë që janë ushtria e Imam Mehdiut, e cila do të shtirojë Palestinën nga judejt. Pra, kjo luftë që bëhet në gjirin persik, po ka impaktet e saj në të gjithë botën. Rasti më i fundit është ku Edi Rama, që edhe Edi Rama, domethënë, ne dim si pjesë e kalkulimeve të tija politike që mundohet të mbjetoj dhe ta gjej veten në rendin e ri zionist fetar që po bëhet, merr një malsor malok nga Kuksi që është me origjinë myslimane, Ermal Nufi, të cilin e kanë konvertuar këta misionarët amerikanë që vinin në Shqipëri në vitet 90 dhe e bën ministër të brendshëm për t'i treguar Trumpit edhe këtij lobit zionist që edhe unë jam zionist sigur ju. Këtë temë do bisedojmë sot pak a shumë me Petron. Petro, duke qenë ndoshta pak më i jashtëm se sa unë në këtë debat, nga që ka jetuar shumicën e kohës jashtë Shqipërisë, edhe e njeh ndoshta politikën amerikane kanadeze ndoshta pak më afër, do të na japi atë shikimin e tij. Petro, çfarë mendon? Çfarë po ndodh? Ku po shkojmë? Përshëndetje, përshëndetje edhe një herë. Si të bëj një ndërhyrje këtu, unë jetoj në Thesaloniki, në Selonik, ku populatat hebre kanë dhënë në një gjurmë historike disa shekullore me fjalë, dhe këtu ku jetoj unë, hebrejt nuk kanë atë, si të thuash, këndvështrimi negativ, sepse ata kanë ndikuar rrënjësisht në ngritjen e Thesalonikit dhe zonave të rreth në një qendër zhvillimi dhe progresi në Ballkan. Këtu gjurmët e hebraizmit janë të lashta, mund të shihen që në lashtësi, domethënë që 2000 vjet të kaluara. Është një vend, Thesaloniki është një vend interesant, i ngjan kulturës së Ballkanit dhe përzierjes së kulturave, feve dhe këndvështrimeve të ndryshme. Tani duke mbetur në këndvështrimi fetar, unë kam jetuar për më shumë se çerek shekulli në Kanada dhe pak a shumë i jam një ndjekës jo, si të thuash, fanatik i ngjarjeve në Amerikën e Veriut, por një ndjekës i rregullt dhe për herë të parë pas kaq shumë vitesh mua bën përshtypje përfshirja e besimit fetar, domethënë në pamje të parë, sepse nuk e di sa besimtar janë ata persona që e shtyjnë në këtë konflikt në këndvështrimin fetar, po mua më bën shumë përshtypje këtë radhë lufta që po zhvillohet midis Iranit nga një anë, Izraelit dhe Amerikës nga ana tjetër, po merr një ngjyrim fetar dhe kjo më shqetëson. Unë nuk jam, si të thuash, ndjekës i rregullt i ortodoksisë, por në traditën time familjare dhe si një pasardhës i ortodoksëve, i të krishterëve greko-ortodoks, mua më shqetëson ky fenomen. Dhe ajo që është për të për të për të kritikuar dhe për të luftuar në një farë mënyre është sjellja e kryqëzatave të 1000 viteve të kaluara përsëri në skenë. Dhe unë dua të ndal një gjë të vogël këtu që mua më ka bërë shumë përshtypje. Të dërgova një dërgova një kërkesë për të ndarë një foto që kam unë këtu. Hapa.
Okej, ja të shohim këtu. Ë, ëm, Tu kam një, e shikoni Olsi? Ja, po, e shoh, po, fit hexatin, me krysh. Po, ky është kryqi i kryqëtarëve, 1100-1200 vjet të kaluara. Këta lloj njerëzish luftonin në emër të Krishtit, që në fakt nuk ishte të bënte fare me Krishtin, me krishtërimin, ishte thjesht një lloj lëvizje masive e njerëzve për vjedhje, bastisje dhe shkatrime të kulturave më të vjetra. Dhe këta lloj personash, me fjalë si punë e këtij personi këtu që sot është ministri i luftës i Amerikës, janë kudo me tatuazhe kristiane që në fakt nuk kanë të bëjnë fare me krishtërimin. Dhe me armë kudo këtu ky person ka bërë tatuazh një automatik, një prodhim amerikan çfarë është. Pra dua të them që mua më shqetëson si qytetar i botës i vitit 2026, mua më shqetësojnë shumë këto fenomene. Dhe pëditem me reagimin fare të vakët ose ignorimin masiv që përfaqësuesit e fesë, qofshin këta të ortodoksisë, qofshin këta të katolicizmit, qoftë të protestanizmit dhe feve të tjera të ngjashme, kanë ishtur dhe nuk kanë reaguar me forcën e dur për të vënë një fund këtij parafrimi fetar që po jepet kësaj lufte që për mendimin tim s'ka të bëjë fare as me fen, as me Izraelin, as me Amerikën në përgjithësi bazuar në këto parimet e të drejtave të njeriut apo kërcënimeve ekzistenciale. Për mendimin tim këtu kemi të bëjmë me rënien e një sistemi kapitalist, një sistemi botror të kontrolluar nga Amerika për 80 vjet e fundit. Dhe me që jemi aty me fjalë, po ndaj edhe një foto tjetër këtu që kam është një e shikoni Olsi? Ja, po hapet. Po. Tani Po hap. kjo është situata sot në botë, momentalisht siç flasim. Për mendimin tim ky boshт bazash amerikane jep një përgjigje shumë të detajuar, shumë të qartë me fjalë. Pra ky duke filluar që nga Anglia dhe duke përfunduar në Arabinë Saudite dhe akoma dhe më poshtë ne kemi një mur të bazave amerikane, të cilat janë në vënë në kohët e fundit në pyetje me fjalë ose janë dëmtuar seriozisht nga Irani. Pra kemi një çarje të këtij muri këtu. Edhe me çarjen e këtij muri këtu ne kemi pasoja të tjera ekonomike, të cilat po marrin formë gjithmonë dhe më të qartë me fjalë nga ndikimi kinez, i cili po nxjerr jashtë lloje si ekonominë amerikane, si fuqinë ushtarake amerikane. Dhe unë të gjithë këtu e shpje mendimin tim me fjalë, pavarësisht se kemi të bëjmë me Izraelin, i cili natyrisht do të përpiqet të fitojë sa më shumë territore, sa më shumë kontroll në zonat rreth e rrotullt të tij, por objektivi final është kontrolli ekonomik dhe ndalja e Kinës dhe si të thuash Azisë në marshimin e saj ekonomik që po bën në pjesën tjetër të botës. Nuk e di si e shikoni ju këtë, po unë them se vitet që do të vinë, sepse për mua lufta nuk ka mbaruar, për mua lufta sa ka filluar, dhe pas zgjidhjes së kësaj lufte ne do të kemi një luftë akoma ose një përpjekje akoma më madhore në frontin e Ukrainës. Për mendimin tim kemi të bëjmë me një situatë shumë të tensionuar, shumë të rrezikshme në momentin në të cilin ndodhet bota sot. Dhe Amerika nuk ka për të hequr dorë, qoftë Amerika, qoftë Evropa Perëndimore, kaq kollaj nga këtë kontroll
të ekonomisë botërore që atyre ju është dashur rreth 200-250 vjet ta kenë në kontroll. Mendoj se situata do të tensionohet në një formë të tillë që mund të çojë edhe në përdorimin e armëve të shkatrimit në masë. Dhe këtu përsëri unë do të insistonja në një në një rol më të madh që duhet të ndiqte ose duhet të kishte treguar deri më tani inteligjenca evropiane, njerëzit e kulturës, njerëzit e dijes, përfshi dhe njerëzit e fesë, të cilët janë strukur dhe janë bërë vegla të një kapitali ose të një kontrolli dominant që për dikë ose për shumë thuhet që është kontroll izraelit. Unë nuk bie plotësisht dakord me këtë kontroll, kuptohet që izraelitët ose çifutët siç i quheni ju për mua janë ebrejnë, kanë një kontroll, po kontrolli i tyre është sipërfaqësor, kontrolli i plotë varet nga interesat e kapitalit amerikan dhe kapitalit evropian, të cilët rinë kaq e shtur në këtë situatë kaq decizive që ndodhet bota. Unë do të desha të dinja mendimin tuaj pas Iranit, kujt i vjen radha? Petro, unë do ndaj një hartë me ju. Ta shoh si ndahet harta. Okej. Këtë hartë e kam marrë nga një filozof iranian, doktor Hasan Abasi, është një filozof i Republikës Islamike të Iranit. E shikon hartën? Po, Domethënë, sipas këtij filozofi iranian, bota tani më ka hyrë në një epokë konflikti, ku ai shikon pak a shumë që kemi tre boshte kryesore të luftës që po bëhen. Në njërën anë, domethënë ai e shikon që lufta drejtohet nga boshti liberal zionist, që është Amerika dhe Izraeli. Dhe sipas doktor Abbasit, kjo aleancë po drejton luftë kundër tre rajoneve, pak a shumë me hartën që tregove ti dhe bazat janë pak a shumë ilustruese e asaj që po thonit. Njëri front është NATO perëndimore, ku lufta është në Evropë, e drejtuar kundër Ukrainës, në Ukrainë kundër Rusisë. Boshti tjetër, Amerikan-Izrael, së bashku me atë që njihet si NATO-ja arabe, ku janë këto vendet quislinge të gjirit persik që mbështesin Amerikën dhe Izraelin, sikur Arabia Saudite, Bahreini, Emiratet e Bashkuara Arabe, Katari, jo Katari, Kuvaiti, Jordania, të cilat mbështesin regjimin zionist apo Izraelin në luftën kundër Palestinës, dhe kjo synon të boshtin islamik dhe botën islamike të udhëhequr nga Irani. Dhe në anën tjetër kemi këtë boshtin lindor këtu në Azi Pacifik ku unë jam, ku Amerikanët kanë bërë atë aleancën e tyre me vende sikur Japonia, Korea e Jugut, por edhe Filipinët në një farë mënyre. Më thënë që nëse do ta kishim atë hartën tënde përsëri, ajo harta na ndihmonte se na tregonte se ku janë bazat, e cila drejtohet kundër botës konfucianiste, e cila drejtohet nga Kina dhe konflikti është Tajvani. Pra, kemi tre pika të nxehta në glob. Njëra është Ukraina, tjetra është Palestina, tjetra është Tajvani, ku armiqtë e perëndimit janë Rusia, Irani dhe Kina. Nëse mban mend përpara disa vitesh, kemi patur në Tiranë atë ambasadoreshën Yuri Kim, e cila sloganin që kishte, ja ta gjej pak, ambasadorja Yuri Kim, slogani që kishin amerikanët këtë kohë ishte Kina, Rusia dhe Irani. Pra amerikanët i kanë vënë piketat dhe, domethënë, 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 i kanë vënë piketat dhe,
ata e din pak a shumë se kush janë armiqtë e tyre. Dhe unë mendoj që jemi të përzier, domethënë jemi të përfshirë në një luftë masive botërore, por për mendimin tim, kjo luftë ka ato fazat e saja dhe për mendimin tim brapa gjithë kësaj aleance që është ndërtuar, nuk po i gjej dot artikullin e Yuri Kimin, nga që ky Google-i nuk i nxjerr gjërat kur i doti. Prit ta kërkoj në ChatGPT, ambasadorja Yuri Kim, Kina, Rusia dhe Irani. Se e mbaj mend që kur ishte Yuri Kimi, ky lloj tok fjalëshi domethënë u bë titulli kryesor i mediave në Shqipëri, ku të gjitha mediat citonin ambasadoreshën Yuri Kim, që i vuri si pikë tyre mediave shqiptare që duhet të drejtonin luftën kundër këtyre vendeve. Dhe por në anën tjetër, domethënë kjo nëse në kohën e administratës së presidentit Joe Biden lufta bëhej më shumë mbi vlera liberale, unë mendoj se tani është ky lobi ekstremist zionist socifut, i cili është duke marr domethënë udhëheqjen e kësaj lufte globale. Po më nxjerr linket ky ChatGPT-ja, por po më nxjerr në anglisht edhe. Edhe domethënë ndaj pak a shumë me mendimin tënd, Pedro. Po hym në një epokë lufte globale, domethënë jemi në epokë lufte globale, por me ardhjen e Trumpit në pushtet, kjo luftë po kthehet në një luftë fetare, e cila në kohën e republikanëve ishte tjetër qasje. Si mendon ti, apo kemi një radikalizim të politikës amerikane? Unë kam patur rastin të njoh disa persona në Toronto, gjatë jetës time në Toronto, të cilët ishin të krahut, si të thuash, të qetë hebre. Unë kur kam shkuar për të parë në Toronto, kam punuar për një kompani të drejtuar nga një grua e cila kishte mbijetuar kampin e përqendrimit, aty kishte vdekur një fëmijë fare i ri, një djalë shumë i ri dhe i shoqi, dhe vetë kishte ardhur, kishte emigruar në Kanada, aty ishte martuar dhe kishte lindur një vajzë. Dhe ajo më ka dhënë mua një kujtim nga jeta e saj, të cilën nuk e kam këtu për ta treguar, po dua të them që në krahun hebre ka njerëz që janë shumë open mind, shumë njerëz që i kuptojnë Janë vështirësinë, shekular. Janë kuptojnë shekular, rrezikun, domethënë. po, dhe e kuptojnë rrezikun e madh në të cilën ndodhet ekzistenca e Izraelit. Me fjalë, sepse kjo punë nuk mund të zgjatë pafundësisht dhe nuk mund të shtrihet në një vrasje masive, të cilët po shikojmë vitet e fundit, gjatë këtyre viteve të fundit. Unë personalisht jam mbështetës i Izraelit, por aq sa i takon Izraelit. Me fjalë, për sa i takon pjesës tjetër të botës, unë jam mbështetës i asaj që takon pjesës tjetër të botës. Pra, një njeri me 2 gram mend në kokë dhe një njeri që kupton çfarë ndodh në raste të tilla, natyrisht që do të kërkojë një mezin e artë, me fjalë. Dhe ajo që është për çuditur, me fjalë, që gjithë inteligjenca amerikane, gjithë ai investim në universitete, në kulturë, në lirinë e fjalës, në shprehjen e mendimit e tjera, ka dështuar në një formë të tillë sa në Amerikë sot njerëzit interesojnë thjesht sa cent do të rritet ajo çmimi i naftës dhe asgjë tjetër, me fjalë. Pra, këta lloj njerëzit, siç e thash më përpara, këta
persona me mendje të hapur e të ndritur janë kundërshtarët kryesorë të politikave amerikane dhe izraelite. Dhe ju mund të shikoni këtë ndjek pothuajse vazhdimisht Xhaxh Napoletano, Andrew Napoletano e ka një kanal shumë interesant në YouTube. Aty do të shfaqen mendimtarë më të mëdhenj, disa nga kundërshtarët më të mëdhenj të politikës amerikane. Mendimet e tyre janë shumë të vlefshme, janë mendime që takojnë gjithë njerëzimit dhe jo vetëm një grupi të caktuar njerëzish, po me sa shikoj unë, puna do të shkojë në përdorimin e armëve të rënda. Amerikanët nuk do të tërhiqen, absolutisht nuk do të tërhiqen nga qëllimet e tyre për të vënë në kontroll të paktën aq sa ishte më përpara kësaj lufte të panevojshme me fjalë. Për mendimin tim, amerikanët kanë humbur, jo në kuptimin se kanë humbur ushtarakisht, ata kanë humbur strategjikisht, dhe në qoftë se ata do të vazhdojnë akoma me përdorimin ekstrem të dhunës, shkatrime, rrafshime, me ardhmja e Amerikës dhe sistemit perëndimor ose e ardhmja është e qartë, rënia e tyre duket më së miri, do të shpejtohet me një fjalë, por mund të tërheqë me vete qindra, mijëra, miliona jetë njerëzish, sepse si amerikanët, si izraelitët, si evropianët perëndimorë kanë treguar historikisht që ata nuk ndalen përpara krimeve masive. Unë jam evropian në këndvështrim dhe njoh historinë e Evropës më shumë se shumë historianë të vetë deklaruar shqiptar. Unë kam parë muzeume, unë kam para pak javësh isha në Londër, shpenzova shumë kohë, shumë 2 ditë thjesht në muzeumin e luftës për të parë ku arrin evropianët me dëshirën e tyre për kontroll. Unë shpenzova disa ditë edhe në arkivat e Londrës, me fjalë, thjesht për të parë numra, me fjalë se numrat tregojnë më shumë nga njerëz se librat e. Thjesht për të kujtuar këtu, anglezët dhe francezët luftuan në Verdun në luftën e parë botërore në vitin 1917, duke vrarë 25-30 mijë njerëz në ditë, domethënë këto dy palë. Kështu që nga të dy palët, me thënë, dëmet të tilla. Kështu që historikisht e kanë treguar si evropianët, si amerikanët, si izraelitët, që ata nuk ndalen përpara krimeve masive. Dhe puna është që mendjet e ftohta po nuk kanë fuqinë dhe nuk kanë mundësinë për të ndaluar persona si Trump, që për mendimin tim ai duhet të ishte futur në çmendim, me fjalë, nuk duhet të ishte jashtë çmendinës. Ishte një person me rrezikshmëri të lartë botërore. Është ai që i ka vënë bazën themeleve të shtetit amerikan. Është një person që nuk arrin të ndajë ose e bën me qëllim themun shkatrimin e sistemit amerikan, duke marrë si të thuash, duke shpërndar politikat e tija, duke mbrojtur politikat e tija në mënyrë familjare, nëpërmjet ish dëndrit të tija, nëpërmjet shokëve, nëpërmjet sistemeve të tilla. Ne mund ta kishim parë këtë fenomen duke filluar me Obamën, i cili mori shokët e tij, mund të është me dinastin Clinton, me Biden në disa nivele, po si në këtë rast që fatet e botës t'i vendosin 2-3 persona thjesht për kalkulime ekonomike. Unë nuk do të ma kishte mendja kur, me fjalë. Dhe këtu ka filluar rënia e sistemit kapitalist, domethënë jemi në afat e para të rënies totale të sistemit kapitalist, siç e vlerësoj unë. Dhe çfarë do të ndodhë me Iranin, unë them se brenda një kohe shumë të shkurtër luftimet do të fillojnë përsëri. Amerikanët nuk do të heqin dorë, me fjalë. Fatkeqësisht do të ketë vrasje dhe mbivrasje. Nuk e di çfarë të them. Për mua situata është shumë e zymtë.
nuk duhet të kishte ndodhur dhe fati tani i botës ka mbetur në inteligjencën amerikane. Me fjalë, nga do të shkojë bota në një drejtim shkatrimi masiv apo në një rikontrollim të moderuar, këtë ka në dorë klasa politike amerikane. Nuk shikoj zgjidhje tjetër. Evropa ka probleme të saj madhore. Rusia është shumë e kontrolluar nëpërmjet Ukrainës. Kina është një ekonomi në rritje, është një politikë në rritje e cila nuk do të rrezikojë pozicionin e saj të leverdishëm në këtë tradhtim të madh botërore, kështu që topin e ka dhe topin do ta gjuajë Amerika. Dhe mendoj se dhe Ballkani do të ndjejë valët e këtyre luftrave, unë them se edhe Turqia do të sulmohet në mënyrë indirekte, edhe Greqia do të bëhet pjesë e disa lëvizjeve të pa kalkuluara. Ëm, është unë e shikoj, domethënë, niveli i ulët si reagimit i popullatës dhe jashtëzakonisht i ulët niveli i këndvështrimit i njerëzve që unë i shoh në median Ë, sociale. Petro, të bëj disa pyetje. E para, nuk e di sa i ke ndjekur debatet politike për Iranin në Shqipëri. Unë kur isha në Shqipëri, domethënë, edhe pse pata shumë presione nga ta gazetarët e policisë, sigurimit shtetit e tjerë që na mbyllin gojen për punën e luftës. ë Kur kam qenë në Shqipëri, isha nëpër televizione 2-3 herë në ditë. Dhe shikoja komentet e shqiptarëve dhe në përgjithësi shqiptarët qëndrojnë me Iranin. Dhe që e kuptojnë që Irani është viktima në këtë rast dhe ka një urrëtie të madhe për Izraelin. Ndërsa në parlament, por edhe nëpër studio televizive ku unë merrja pjesë, shikon një servilosje të madhe ndaj Amerikës dhe Izraelit, me po të njëjtët persona, kur del edhe ulesh në kafe, të gjithë e shajnë Izraelin dhe Amerikën dhe Trumpin në veçantë. E që të gjithë e dinë që Trumpi është një psikopat. Është, domethënë, konkluzioni yt është konkluzion botror. Biles nuk e di në përpara disa ditësh edhe Papa e kritikoi Trumpin dhe Trumpi çoi atë një nga këta ministrat e tij dhe kërcënoi edhe Vatikanin, nga që është psikopat, është i çmend. Por, domethënë, kur çfarë vura re kur isha në Shqipëri, ishte që opinioni publik shqiptar, kam takuar miq të mi, nuk jam besimtar, ortodoks, fetar biles disa, praktikant, besimtar biles edhe nga ata që unë i përshkruaj më herët si vehabi, domethënë, që kanë qenë kundër, domethënë kishin trushplar me këto urrëtiet për shiitët e tjerë, që të gjithë kishin ndryshuar dhe u habita nga një mbështetje masive që kishte për Iranin. Por ndërsa ka një mbështetje masive për Iranin, politika shqiptare është totalisht e kapur, si Partia Demokratike, me këta persona që sollit si janë pushtet në vitet 90, njerëz që nga Dritan Shehu, Edmond Spaho, Sali Berisha ishin të zjarë, domethënë, pro Amerikës dhe Izraelit, por nuk është se janë me zemër, shumë prej tyre e bëjnë nga frika, nga që unë i njoh këta personalisht. Edhe në anën tjetër kuptohet që Partia Socialiste e Shqipërisë në këtë moment e ka kthyer Shqipërinë në një vend totalisht zionist. Sigur e përmenda më herët, Rama në mënyrë që të mbijetojnë pushtet i ka dalë kundër Bashkimit Evropian, NATO-s dhe Shqipëria, domethënë, është shteti më ekstremist pro Izraelit që është sot në Evropë. Domethënë, për ndryshe nga vendet tona fqinja, që nga Mali, në Kroacia, Greqia, Italia, që kanë marrëdhënie të mira me Iranin, Shqipëria ka me Edi Ramën ka shkuar në ekstrem dhe kjo bëhet për qëllime vetjake të Edi Ramës, nga që ai do t'i shpëtoj burgut. Dhe me sa duket, çifutri do e kenë Benjamin Netanyahu do e kenë mashtruar, do e kenë gënjur, do e kenë thënë që ne do ushtrojmë presionin ton politik që ti dhe Hajdut dhe tu mos përfundosh në burg.
Ama dua di se si është qasja ndaj konfliktit në Greqi tani. Unë besoj që populli duhet të jetë ndoshta 90% pro Iranit, besoj në Greqi. Unë kur isha në Tiranë, më tha një mik, është grek etnik që e takova, më tha që kur nisi kjo lufta në Iran, nisën protesta në Greqi dhe ky udhëheqësi i Syrizës, nuk e di si e ka emrin, ishte dalë me poster të madh të Ayatollah Khamenei, nuk e di ku ishte bërë kjo protestë, në Athina, nuk e di. Po dua të di domethënë, a ka edhe në Greqi pak a shumë e njëjta ndasi ndërmjet atyre që janë parlament dhe popullit? Dhe Tu më fal, apo bën se kemi biseduar edhe më herët. Greqia, okay, ka interes gjeostrategjik me Izraelin kundër Turqisë etj, ato gjëra kuptohen. Por në lidhje me Iranin, domethënë, kush është qëndrimi i Greqisë? Okej, duhet të ndajmë, unë për vetën time do t'i ndaj dy gjëra me fjalë. Këtu qëndrimi anti-amerikan është i vjetër. Do me thënë, qëndrimi amerikan këtu është qënd pas mbarimit të luftës së dytë botërore. Po, Nuk është fenomen i ri. Mund të them se qëndrimi anti-amerikan këtu është më i vjetër se qëndrimi anti-amerikan i Iranit. Dhe këto janë faktet. E dyta që vlen për të vlerësuar është që pavarësisht problemeve të mëdha që ka Greqia, ekonomike kryesisht, këtu shprehja e mendimit të lirë është shumë më i avancuar se në vendet tjera ballkanike. Këtu për shembull në Selanikun kam vënë re që mblidhen 100, 200 apo 1000 veta dhe manifestojnë përkundrejt Izraelit apo Amerikës, me fjalë. Ky është një fenomen i përmuajshëm këtu. Sidomos në Athinë ku ka një organizim më të madh dhe popullatësh më e madhe dhe kuptohet aty janë dhe ambasadat e mbretëtash. Pra, nuk mund të vë nuk mund të vë në balans, nuk mund të peshoj mendimin e politikanëve grekë me mendimin e sjelljen e politikanëve shqiptar. Është edhe një diçka tjetër. Shqipëria, që në fillimet e krijimit të saj është krijuar gjithmonë si një faktor fluid. Do me thënë, po ta krahasojmë me Greqinë, këtu ndikimi anglis amerikan është shumë i madh. Do me thënë që në fillimet e saj Greqia pa ndikimin anglis nuk do të ishte bërë, si që shikoj unë, si që kuptoj unë. Ndërsa Shqipëria gjatë ekzistencës së saj ka kaluar në ndikime thelbësore të fuqive të ndryshme. Do me thënë në fillim ishte jula Jugosllavisë, pastaj e mori Rusia, pastaj jula Kinës dhe më së fundmi tash ka ndryrë Evropa me Amerikën, kryesisht Amerika vitet e fundit. Por siç e shikoj unë, siç e kuptoj unë, ka disa faktorë të cilët nuk thuhen, por mua më tërheq që vëmendjen një faktor ekonomik i cili mund të jetë një projekt i vjetër mbase 100 vjeçar, por me zhvillimet që do të vazhdojnë dhe që do vinë në vitet që vinë, do të marrën si kam fjalën për një lidhje ekonomike midis portit të Selanikut dhe lumit të Danubit. Pra ka qenë një projekt këtu i filluar që nga koha e Austro-Hungarisë për lidhjen e lumit të Vardarit me lumin e Danubit. Dhe ky projekt kryesisht është një projekt kines sot, vetëm Kina mund të financojë një projekt të tillë, do ta kthejë gjirin këtu afër Selanikut, do me thënë qytetin e Selanikut, pak më tutje se Selaniku, një port masiv i cili do t'i marrë, si të thuash, ngarkesa, çfarë do që të jenë këto, dhe nëpërmjet një sistemi kanali lumor do t'i nxjerrë në Danub, në Hungari dhe në Austri. Austria, Hungaria dhe Bullgaria, Rumania, të gjitha janë të interesuara që ky projekt të bëhet realitet. Është rreth 17-20 bilion euro, mendoj. I vetor që nuk dëshiron këtë gjë është faktori shqiptar në Maqedoninë e Veriut dhe kohët e fundit dhe Më fal, me sa kuptoj. një moment të ndërpres. Po, Nuk besoj që është faktori se shqiptarët i përdorin. Unë mendoj ndoshta janë amerikanët që nuk duan ta bëjnë këtë gjë. Se unë domethënë ë, unë nuk i shoh shqiptarët si faktor. Domethënë shqiptarët nuk kanë politikë në tyre. Në qoftë se më ke parë po, kur dalën për po, shembull nëpër biseda me kosovarët,
sidomos këta që janë nëpër media, se unë isha edhe në Prishtinë, megjithatë gjëri thanasin për një debat për punën e Iranit, kosovarët janë servil, domethënë ata as nuk e kuptojnë interesin e tyre. Biles kam patur disa debate me disa kosovarë që shajnë Turqinë, Iranin e tjerë, edhe një e dy lavdërojnë Amerikën, dhe unë i them po juve Amerika po u trajton si decke tha. Se domethënë po ti shohësh politikat e kosovarëve, ata e kanë trahtuar edhe çështjen shqiptare, se po të shikojmë atë çështjen shqiptare historike, kur nisi ky nacionalizmi shqiptar në fundin e perandorisë osmane, nisi me idenë që do bëjmë atë Shqipërinë e madhe, e tjerë, kurse sot këta bëjnë çfarë u thot Amerika. Domethënë, të bëra këtë ndërhyrje vetëm për të thënë që, domethënë, unë nuk e shoh faktorin shqiptar si të pavarur. Unë e shoh faktorin shqiptar si vegël, që përdorin amerikanët kur duan. Sikur e përdorën kundër Jugosllavisë, për ta shkatruar Jugosllavinë, sikur e përdorën në Maqedoni, për ta dobësuar Maqedoninë e t'i dhënë aty, sikur i përdorën në Shqipëri kur kishin nevojë, dhe kur nuk ka nevojë nuk i përdorin më. A je dakord me mua që domethënë shqiptarët janë lodër, domethënë, nuk është se ndjekin interesin e tyre. Apo jam gabim? Jo, shumë e qartë, po dua dhe unë të bëj një ndërhyrje këtu. Edhe në Greqi pak a shumë kështu është, pavarësisht se këtu faktori vendas nacionalist ose patriotik është më i theksuar, kështu ndodhe me Bullgarinë. Ne kishim rastin e një marrëveshje të Burgasit me Bullgarinë që një moment, me qenë se e përmendet faktorin nacionalist grek dhe shqiptar. Dalim te çështja e Sazanit. Edi Rama Sazanin për falqefutve. Tani, mitologjia nacionaliste shqiptare thotë që shqiptarët bën luftën e Vlorës kundër Italisë, do na merrte Italia Sazanin me Vlorën, u çun tripat shqiptarë, Selam Musaj luftun e Fordi Kali, sigur i thonë ande nga Toskëria. Kurse sot e kësaj dite, Rama, ditën diell, sot ka qenë ajo Ivanka Trump, ishte me Ramën, po hante prap darka drejt në Tiranë, e merri shullin e Sazanit dhe ja fal qifutve. Ja fal familjes Netanyahu, Jared Kushnerit. Po këto gjëra nuk ndodhin dot në Greqi? Apo jo? E dyta, më fal. Kemi rastin e Qipros greke, që filluan izraelitët të blenin prona, po grekët u organizuan, dhe kur ndodhi lufta e qershorit që vinin qifutët me anije, grekët i dilnin fort dhe i përzinin mbrapsh, apo jo? Kurse në Shqipëri, po vinë qifutët, po blejnë qendrat e Shqipërisë. Kur isha në Tiranë, po më tregonte i miku im, kanë filluar të blejnë toka edhe në Korçë, edhe nuk është reagim që është në Greqi. Për mua, domethënë, grekët janë, për nivel patriotizmi me shqiptarët, janë 100%. A jam gabim apo jo? Një të dy realitetet, dhe unë Greqinë e njoh vetëm vitet 90, kur kam shkuar atëherë, domethënë, vitet 90 grekët ishin shumë ekstremistë, edhe ekstremistë ortodoks. E mbaj mend atëherë edhe i konvertonin shqiptarët musliman ortodoksi, i helenizonin e tjerë. Kur kam shkuar prap në vitet, kur kam qenë në 2004, 2005, gjeta një Greqi tjetër, që ishte europianizuar, dehelenizuar. Nuk ishte më ajo Greqia e viteve 90, që ishte shumë fanatike dhe fort, por megjithatë, unë mendoj që grekët janë shumë herë më patriotë se sa shqiptarët. Më nacionalist, më të pavarur, më kurajoz, më trima, edhe më ditur, se dëgjoj, duhet të themi edhe gjë, domethënë unë jam shqiptar, por shqiptarët, domethënë janë një popull fshatar që tani po urbanizohen. Urbanizimin e Shqipërisë ishte pak ai që ndodhi në kohën e fundit perandorisë osmane, vitet 20, 30 ishin ca qytete si Korça, Vlora, Shkodra, Tirana ishte një katun dhe bën ta okupatorët tos që erdhën. Pastaj në qytetin e parë një sërinë Shqipërisë ndërtoi komunizmin, Enver Hoxha, që ndërtoi Tiranën edhe Durrësin disi. Edhe Tirana në kohën e Enverit kishte 300.000 banor, dhe nga këta 300.000 banor, shumica ishin punëtor. Ndërsa kjo Shqipëria e sotme që është, me këtë Tiranën rreth 1 milion, shumë nga këta të ardhurit kanë qenë njerëz që deri para 20 viteve linin me lopë, dhe kanë shitur lopët, apo kanë rritur drogë, dhe kanë dalë në qytet, dhe kanë blerë banesa. Domethënë, do të them që ky procesi i urbanizimit, i qytetërimit të shqiptarëve është faktor i vonë.
mbaj mend në vitet, më fal se ta ndërpreva shumë herë Po, fjalën, po dua që t'i sqaroj këtë gjëra edhe për ata që na shohin. Mbaj mend në vitet 2000 ka pasur një këngë Prishtinë, ku Prishtina si talleshin me katunarin që zbriti drejt qyteteve dhe refreni ka qenë Mustafa Ashbo Prishtina Li. Domethënë që talleshin me këta katunarët, që se njëjti fenomen ka ndodhur edhe në Kosovë, se edhe në Kosovë popullata ka qenë fshatare dhe kanë qenë këto trazirat e luftrat që ndodhen në vitet 90 e 2000 që sollën këto lëvizjet masive të popullatave fshatare. Por kur krahasojmë, domethënë kur krahasojmë shqiptarët me grekët, unë mendoj grekët qëndrojnë shumë herë më lart se sa neve. Unë kur kam qenë në Greqi në vitin 1993, qofse se jam 92-shin më duhet, që kam shkuar në Selanik, edhe në atë kohë që takoja shumë grekët ishin aq të llahtarisur me shqiptarët. Unë atëherë nuk dija greqisht, dija italisht dhe anglisht. Edhe kur I flisja grekun në greqisht më thoshin mu futo e mate sto anglika. Po mësove greqisht, sto skolio. Ja ti, ihete skolio si në Albania. Si në Albania më thonin, po pse keni shkolla në Shqipëri? Po italisht e ku e mësove, sto televizori thoshon. Ja ti, ihete televizori si në Albania, më thonin, a keni, sepse do më thonë, grekët në vitet 90, me këto trufat e këtyre thostëve që higën në Greqi, u llahtarisën, sepse pan njerëz që ishin shumë të qytetëruar. Edhe dua të them që dalin të punë e patriotizmit grek, të kozmopolitanizmit grek, se ti shiko, po shikosh edhe historinë e Shqipërisë. Shqipërinë të bën. E bën Korçarët, e bën Toskët. Dhe Toskët ishin pak a shumë një ekstension I helenizmës. Apo jo? Ta emigrantët e parë që sollën nacionalizmin, ta Noli e shoqëria Vatra, të shumë prej tyre ishin vëllezë grek që u shqiptarizuan. Ta fillimisht ishin pjesë e kolonive greke që shkuan në Amerikë, apo jo? po, Ë? edhe shumë e qartë. Do Po, të thonë ne kemi folur edhe për nacionalizmin shqiptar. Ç'është ishte nacionalizmi shqiptar? Ç'a ishte ky Simi Mitko e të tjerët? Nga kush u inspiruan ta? Abdyl Frashëri nga kush u inspirua dhe u pagua nga Arvanidosi. Domethënë Greqia ka patur një avancim historik, domethënë shumë herë më të përparuar se sa shqiptarët. Dhe duhet të them që edhe sot e kësaj dite shqiptarët janë shumë brapa me grekët në të gjitha aspektet, apo jo? Se ti je po, më i ekspert për këtë punë nga që ti jeton në Greqi, më bëj po, hallasën. po, po, dëgjoj, unë të bëj një prezantim të vetes të shkurtër kështu. Unë e konsideroj veten Ballkanat dhe si Ballkanas jam grek, ndërsa si grek e konsideroj veten evropian. Dhe gjatë këtyre 30 vjetëve të fundit Greqia ka ndryshuar. Ka ndryshuar jo shumë ekonomikisht, por ka ndryshuar në konceptin si e shikon botën rreth e rrotull. Se përpara këtu nacionalizmi grek ishte ekstrem, ndërsa sot e shikon fare të vakët me fjalë. Para disa orësh isha në një tavolinë me disa të njëjtë për grek, kohët e fundit dhe u hap tema e shqiptarëve. Këtu shqiptarët domethënë kanë arritur të kenë një reputacion shumë të mirë, pavarësisht të kaluarës së tyre të vështirë. Këtu sot shqiptarët njihen si nga kontribuesit më të mëdhenj të të rimëkëmbjes së ekonomisë greke dhe këtë mund ta dëshmoj kushdo kushdo që ka dy parlament. Se unë para ca muajsh isha në Rodos dhe në një stacion autobusi binte shi dhe u futa në stacion autobusi aty dhe bashkë me gruan dhe takuam një plakë e cila shkonte në Kish, ishte dje. Dhe ajo tha dëgjoj tha, këtu në Rodos ne kemi patur dy valë ndërtimesh. Valën e parë e bën italianët, të cilët bën kryevepra në Rodos, dhe valën e dytë 50 vite më vonë e bën shqiptarët. Me fjalë, këtu shqiptarët kanë lënë gjurmë të mira dhe pjesa dërmuese e shoqërisë emancipuar greke i vlerëson ato. Dhe pikërisht këtu Ama një minut, a janë më shqiptarë këta apo janë asimiluar në grek tani 30 vite më brava? Këtu në Selanik e dëgjon shqipen është gjuhë shumë e përhapur. Ka shumë shqiptarë që flasin pa asnjë lloj problem, por ka dhe shumë tuaj. Këtu në Selaniku dëgjon shumë gjuhë slave, nuk e di pse, mbase është afërsia e Bullgarisë, shikon shumë bullgarë që vinë
shikon Slavë, shikon dhe Ukrainës shumë, ata që kanë ikur nga lufta. Ajo që dua të them këtu është që pikërisht ndryshimi i madh midis shoqërisë greke dhe shqiptare nuk është ndryshimi i popullatës normale, është ndryshimi midis inteligjencës. Këtu në Greqi ka disa figura inteligjente që bëjnë dallimin, ata bëjnë dallimin, se po të marrim popullatën e zakonshme, shqiptarët e toskët e jugut dhe grekët janë kushërin të parë. Nuk ka ndonjë lloj ndryshimi, nga mënyra si mendojnë, si flasin, si bëjnë shaka, si çajnë, si rahen, si shajnë. Kështu që ndryshim, Edhe si këndojnë, domethënë, edhe po, muzikë po, po, toskët. justoj, domethënë, Ama më fal, janë toskët me grekët, jo gegët. Se unë mendoj që to, gegët po, ndryshojnë. po, saktësisht, toskët. Gegët janë tjetër kategori. Dhe duke u kthyer përsëri në politika shqiptare, Shqipëria është krijuar për mendimin tim si një eksperiment, rastësisht u krijua, jo sepse kishte ndonjë përkrahje shumë të madhe, por po lexonja para disa ditësh disa dokumenta që siç e kemi thënë përpara, ishte një kalkulim i gabuar i naftës, ai që nxiti kryesisht anglezët të theshin përfundimisht që do të bëhet ky shtet. Pra, kur flasim për një klasë politike shqiptare, vetmja klasë politike shqiptare me një lloj nacionaliteti dhe patriotizmi të konsoliduar ishte koha e Enver Hoxhës. Çfarëdo që të thonë për mua, ai ishte shqiptari. Enver Hoxha i bëri shqiptarët. Po, Ai domethënë që konsolidoi si kom. po, ndërsa ishin otomanët ata që ndërtuan, për mendimin tim, skeletin e shqiptarit, Enver Hoxha e forcoi dhe i dha një fytyrë, i dha një karakteristik. Dhe karakteristika Fal, i shqiptarizoi. Për mua, i shqiptarizoi. shqiptarizimi është një lloj identiteti. Po. Është një lloj Domethënë identiteti që kanë shqiptarët, Skënderbeu, Ilmiro Pellazgët, gjuha toske, u formsuar nga Enver Hoxha. Enver po, Hoxha, domethënë i shqiptarizoi të gjithë. Me grek, me vlleh, me bullgar, me evgjit, me gege, me toske, i bashkoi gjithë, i buldozoi, i po, imponoi toskërishtën, prodhoi shqiptarin e ri. Apo jo? po, por Të dalim të kjo, domethënë, të puna e Iranit dhe po, anti-imperializmit ditët e sotme, domethënë. po, Që mos shkojmë brapa në histori, dua të dal, po, domethënë, te po, puna se kush është reagimi që po ndodh në Greqi, domethënë, ndaj luftës. po, Dua që të rëndrojmë te, se domethënë, po, nëse mban mend kur e fillova në këtë diskutim, e fillova me faktorin që në Shqipëri ka shumë anti-amerikanizëm, që e gjen gjithandej në rrugë. Në Kosovë edhe më të madh, më bëri përshtypje kur isha në Kosovë që njerëzit më njihnin shumë, më ndalonin në rrugëve, më ofronin kafe gjëra, por kanë shumë frikë, nuk e di pse kosovarët janë kaq frikacak. Dhe në për studio televizive në Shqipëri, sheh që shumica e këtyre që quhen analistë, që kanë pozita në shtet, mbrojnë Amerikën e Izraelin dhe gjenocidin e krimet që bëjnë. Ama kur shikon nëpër rrjetet sociale dhe në rrugë, shikon një realitet tjetër. Pra, pyetja ime është se, domethënë, hym shumë thellë këtij muhabetit greko-shqiptar, pyetja ime është, a ndodhe njëjta gjë edhe në Greqi? Apo në jo, jo. Greqi kemi tjetër? Shiko, Olsi, këtu qeveria është pro-amerikane, pro-izraelite. Po më fal, a është ai servile sa kjo në Tiranë? Jo, Sa jo, këtu regjim? jo, nuk, për shembull, kemi para 2 muajsh ministri i punëve të jashtme të Greqisë doli hapur dhe tha, shiko, Izraeli duhet të kthehet në kufit e vitit 1967. Pra, Ta nuk, domethënë e kanë këtë lloj pavarësie, që po, Tirana nuk e ka. Okej. po, dhe nuk ndodhi asgjë këtu, nuk më than po, pati disa kundërshtime, jo po pse e tha, jo po pjesa dërmuese e tha po, ashtu duhet. Do me thënë këtu Më fal, pavarësisht sa se nëse ke parë këtë Ferit Hoxhën që Rama ka vënë si ministër të jashtëm, ky është personi që vetëm ngrinte kartonin për Izraelin kur ishte ambasadori i Shqipërisë në OKB. Unë e kam quajtur ambasadori i gjenocidit. Domethënë, ky është më izraelit se sa Benjamin Netanyahu. Domethënë, në Greqi nuk ka kështu lloj servilizmi, apo jo?
Shiko, këtu unë nuk mund ta quaj servilizëm sepse këtu është politike e hapur. Do me thënë, në qoftë se njëra palë thotë jo, e thotë hapur. Dhe nuk do të thotë që të dalë pasaj thotë jo, e thash jo sepse më tha y, apo thash po dhe sepse më tha y. Këtu është me hapur shoqëria. Servilizmi nuk ekziston në atë formë që ne e shikojmë në Shqipëri, sepse këtu klasa politike ka arritur një lloj pavarësie. Pavarësisht se Greqia, siç e njohim e jetoj unë sot me fjalë, është shumë e lidhur me Amerikën. Edhe ata nuk kanë mundësi tjetër, me Greqia nuk ka mundësi tjetër të ketë alat këtë ketë. Për shembull, përveç Amerikës që ka një lloj fuqie të madhe ekonomike ushtarake, me kë mund të bëhet ajo kundër Turqisë? Turqisë, Nuk ka asnjë lloj, normal. nuk ka asnjë lloj. Do me thënë, dhe duke u kthyer përsëri në Ballkan, unë shikoj një ngjashmëri midis atyre që ndodhin në Ballkan dhe tendencës që po zhvillohet për të ballkanizuar Iranin. Do me thënë, janë disa gjëra që historia ka nxjerrë mësimet e saj. Dhe them se në qoftë se Irani i shpëton ballkanizimit, do të mbijetojë. Por në qoftë se bëhet Ballkan, nuk kam as Iran, nuk ka as identitet, as bile as histori me fjalë, sepse dhe historia do të tjetërsohet, do të bëhet si çdo fituesi me fjalë. Dhe unë shikoj ngjashmëri midis të kaluarës së Ballkanit dhe asaj që po ndodh ose që tentohet të ndodhet të ndodh me Iranin, siç e pamë me Libinë, siç e pamë me Sirinë, siç e pamë me me Irak. Them se ka një ngjashmëri aty, ka të paktën një tendencë për të Po, po, ripërsëritur po, historinë. po, atë duan bëjnë ata, ballkanizimin e Iranit. Tani, Petro, një pyetje tjetër, se do më thonë, deri për para datës 28 shkurt, Irani ishte shumë i dobët. Irani ishte nën sanksione etj etj. Nga data 28 shkurt e këtej, Irani duke kontrolluar ngushticën e Hormuzit, duke goditur dhe dërmuar këto regjimet fukulla arabe me Izraelin, duke i imponuar botës një embargo nafte e cila po shkakton edhe krizë, ka arritur pak a shumë që t'imponohet si një faktor global. Kush është qëndrimi i Greqisë në këtu? Greqia ka ambasadë iraniane aty, apo jo? Ndërsa, për Ë, shembull, në Shqipëri ne kemi Ramon i cili dilte kështu me deklarata në Twitter, regjimi Khomejnisti, ajatollave që ne e dënuam, e përzum. A ka patur kështu lloj reagimesh ekstreme nga politika Shiko, greke? e dëgjoj. Tu qeveria është pro-amerikane, pro-izraelite në ekstrem. Vetë fakti që një bateri e mbrojtjes kundërajrore Patriot u dërgua në gjik, nuk e mbaj mend shtetin, dhe u vu në funksionim për të rëzuar disa raketa balistike apo dron. Tregon që ushtria greke është ingranuar si të thuash, në mësimin, në perfekcionimin e këtij sistemi kundërajror, që në një shkallë të madhe është kontrolluar nga Amerika. E dyta, që mbase është më e rëndësishme se kjo, është flota e madhe detare greke. Greqia ka flotën më të madhe detare në botë. Rreth 25% e transportit detar bëhet nga anije, nga vapor të pronësisë greke. Kështu që mbyllja e burrimeve të naftës dhe produkteve të tjera që vinë nga gjeli persik ndikon shumë negativisht në këtë investim gjigant që ka Greqia. Dhe në qoftë se dalin jashtë loje këto anije, këto mjete transporti letar, atëherë bie shumë rëndësia e flotës greke, bie shumë të ardhurat ose si ekonomia greke e investuar në këtë fushë.
Dhe në qoftë se ne fillojmë të mendojmë që rruga detare do të zëndësohet nëpërmjet tubacioneve, do me thënë në qoftë se Irani do filloj të transportojë lënd, si thua, naftën dhe gazin nëpërmjet Jo Irani, Arabia Saudite. Arabia Saudite, ata kanë plan ta çojnë me tubacione. po edhe Irani nëpërmjet projektit të madh kinez, këtu Ah, është okay. Po, nëse çon këtu. Po. këtu është e gjithë problemi. Tani në qoftë se ne heqim transportin detar, ne godasim përfundimisht Evropën. Evropa perëndimore prandaj po rri kaq shurt, me fjalë, sepse jo vetëm e gjithë tregtia aktuale e Evropës bëhet nëpërmjet anës perëndimore, nëpërmjet porteve të Belgjikës, Hollandës dhe Gjermanisë, në qoftë se ato goditen nëpërmjet një sistemi të cilën Kina ka filluar ta ndërtojë nëpërmjet sistemi rrugor e korridor dhe tubacioneve për shpërnguljen e energjisë, domethënë të naftës e të gazit. Gjithë Evropa perëndimore bie në një ngushticë, bie në një bëshlek ekonomik, me fjalë. Dhe pikërisht aty më përpara kur përmenda lidhjen e portit Selanikut me Danubin, që është një projekt shumë i vjetër. Domethënë, ne dimë që në kohën e romakëve 2000 vjet kaluara, ata deshin të hapnin një kanal të bashkonin detin e Zi me Mesdheun, ishte një projekt i një perandori të madh romak. Kaq e vjetër është ideja e hapjes së një kanali, të cilën Turqia ka filluar ta risjellë në si projekt madhor. Me fjalë thanë që do shpenzoheshin 40 bilion dollar apo euro për të hapur një kanal paralel në Thrak, me fjalë, që të lidhte detin e Zi me detin me Egeon, dhe pak a shumë kjo do të zgjidhte disa probleme, do të ulte disa tensione që ekzistojnë në Ballkan, edhe tensione të mëdha midis Greqisë dhe Turqisë, sepse do ta kthente, domethënë, tregun turk në një dhe tregun grek në një hapësirë biznesi ose shpërtim biznesi, me fjalë. Dhe këta nuk e duan. Prandaj them, kur thashun aty më përpara që gjermanët janë kundërshtarë më dhe këtyre projekteve, sepse ekonomia e tyre do të goditet përfundimisht. Domethënë Gjermania do të bëhet, është e mira që ata që kanë ikur në Gjermani mos i shefin shtëpitë që kanë Në në Shqipëri. Shqipëri, mos i Se humbasin pronat, do kthen sepse shpejt. do kthehen shpejt, me fjalë, nëse ndodhin këto gjëra, sepse e ardhmja është shumë e lëkundur, me shumë pikë pyetje. Edhe ata që janë në Amerikë, nëse shikojnë këtë problem, mos i shesin ato apartamentet e vjetra të Enverit që kanë në Shqipëri, se asnjëherë nuk e dihet, me fjalë, atë çfarë sjell momenti, nuk e sjell shekullin, me fjalë. Kështu që unë shikoj që shqiptarët, kryesisht ata në Maqedoninë e Veriut, por dhe në Shqipëri, po përdoren për të kundërvënë këtyre projekteve madhore që janë projekte të saktësme. Me fjalë, fuqia ekonomike kineze nuk mund të ndalohet, ngritja e lindjes nuk mund të ndalohet, Azia ka arritur në nivele që nuk i arrin dot Evropa, sepse shoqëria evropiane është e mprakur, është pa ide, është një vend që pak a shumë Evropa po kthehet thjesht në një si thotë Edi Rama, bujtina. Evropa po bëhet një bujtinë që të vënë turista. Kështu që jemi në një pikë decizive edhe këtu qëndron frika, por faktori shqiptar, siç ju e përmendët, është një faktor për të fyshur punën, nuk është faktor vendimtar, është faktor që plotëson ose që shoqëron rrjedhjen e politikës. Edhe ne kemi parë, domethënë, unë për veten time e kam mjentuar, unë kam njohur njerëz që në kohën e Enverit të ishnin kokën, me fjalë. Mbase dosja ime ka shumë spiuna, me fjalë, qofse hapet në shik, dhe ata të njëjtët persona që të spiononin sepse dëgjojnë një këngë italiane, greke apo jugoslave, Amerikanët. sot amerikanë, sot janë bërë Më Amerikanët se Amerikanë. Amerikanët. Isha para pak kohësh në Korçë dhe shikoj në një godinë në një shtëpi ande nga pazari, nga u takuam bashkë një ditë Po, me Gjergj Thanasit. te pazari i Pash Korçës. një ditë
Po Dani Korçës kishte bërë një flamur të madh edhe një banderol me Trumpin me një fjalë. Tash imagjino pazarin e Korçës me një përfaqësues ose një Po. mbështetës si Trump. Do me thënë, egzagerimet aty arrin në ekstrem, por nuk çuditem, dhe këtu kam parë Trumpistë me fjalë, dhe këtu në Greqi kam parë, por jo në nivelin edhe në absurditetin shqiptar. Nuk, kjo nuk më ka bërë nuk kam parë, nuk e di. Petro, të bëj një pyetje tjetër, se faktikisht e bisedova edhe me një mik shumë ortodoks fetar kur isha në Tiranë. Kuptohet anti-izraelit, anti-amerikan. Edhe ja pyeta për diçka, se i thash, dëgjoj, tani që është bërë gjenocidi në Gaza, nga Izraeli, lufta kundër Iranit, komuniteti musliman në Shqipëri ka prodhuar njerëz si puna ime e tjerë që dalin nëpër televizione, kundërshtojnë Amerikën, tregojnë krimet e saj, të Izraelit, mbrojnë Turqinë, Iranin, Palestinën, etj. Etj. Po i thash, pse nuk shoh në Shqipëri nga komuniteti ortodoks që të ketë intelektual të tillë? Do më thënë që të përmbledhin një shëndrim të ortodoksisë kundër luftës. Dhe ai më tha mua, ndoshta nga që ortodoksët shqiptarë e shohin veten si minoritet në këtë vend etj. Etj. Biles e kanë bërë këtë pyetje disa miqve ortodoks. Edhe duhet bëj pyetje, domethënë në rastin e Greqisë, ku grekët janë ortodoks, domethënë ai është vendi më ortodoks i Evropës. A ka një shëndrim, sikur kemi në Rusi Fjalabia me Aleksandr Duginin e tjerë, që ka një shëndrim ortodoks kundër rendit sotëm botror? Po ta bëj këtë pyetje nga që ma përmendë vetë çështjen e fesë më herët, e më the edhe këto grupet fetare nuk po flasin etj. Etj. Pra, ndërsa kemi një revansh të evangelizmit zionist dhe zionizmit fanatik, dhe ti e sqarove shumë mirë që ka shumë çifut që janë shekullar, edhe janë kundër këtyre që bën Netanyahu. Po është ky grupi ekstremist, domethënë, që ka marrë sot udhëheqjen dhe që po e radikalizon luftën. Unë dua të di, domethënë, dhe para disa vitesh kam takuar një dy priftërinj nga manastiri i Malit Athos. Mali Athos është aty afër Selanikut, apo jo? Po Ë? shumë aftë, Edhe shumë domethënë aftë. ata ishin domethënë shumë anti-judenj. Biles dishin nga të grupin e këtyre që quhen në Rusi starec ortodoksi, apo ortodoksët e vjetër, riti i vjetër i ortodoksëve. Ata e shohin Izraelin si përmbushje të profecive biblike, të sinagogës së Satanait etj. Etj. Dhe ata besojnë që në fundin e kohës ortodoksët do shlirojnë Jeruzalemin. Edhe pyetja ime është, a ka në Greqi kështu lloj opozite? A ka në Greqi, Po, domethënë, kështu lloj, po. domethënë, kundërshtimi mbi baza teologjike të asaj që bën Izraeli dhe Amerika? Po, po duhet të kemi parasysh një gjë që kisha ortodokse greke është një kishë, si të thuash, ë, i barabartë mes të barabartëve. Ortodoksia e vërtetë këtë kishte si themel, pavarësisht se gjërat tek këtu që janë deformuar dhe kanë shkuar në ekstrem, janë evropianizuar, janë liberalizuar, janë deformuar, disa në ekstrem, fare të nuk kanë fare të bëjnë me ortodoksinë tradicionale. Por këtu kisha nuk është në një kontroll radikal, siç është evangelizmi apo siç është katolicizmi. So, në një qytet ose në një degë të një kishe mund të gjesh mendim komplet ndryshe nga udhëheqësit e një kishe tjetër. Po e përgjithshmja është që këtu kisha ortodokse greke është kundër modernizimit, amerikanizimit dhe evropianizimit të qoftë ekonomisë, qoftë politikës, qoftë besimit. Kuptohet, do me thënë, ndryshimet e mëdha që kanë ndodhur këto vitet e fundit kanë ndryshuar rrënjësisht. Për shembull, mbrëm natën unë isha shumë afër shtëpisë në një kishë ku pritesh e rilindja, tradita e rilindjes së Krishtit, ringjalljes së Krishtit. Dhe kur u ktheva në shtëpi më bëri vaki që unë i pash restorantet plot, me fjalë. Është
komplet diçka që anti-ortodokse, anti-kristiane, me një fjalë. I pash këto dhe kur pyeta më thanë, po tash i kanë ndodhur këto vitet e fundit. Pra dhe këtu ka ndryshuar shumë shoqëria. Dhe kjo nuk mund të ndodhte 20 apo 30 vjet kaluara, sot është bërë një fenomen normal. Dhe besoj se feja që njëre një kohë luante një rol mendimi, me fjalë e bënte besimtarin të mendonte, sot është bërë thjesht një po tenton të bëhet krah politik me një fjalë pas një lloj të mbështrimi shpirtëror. Dhe këtu është fataliteti, këtu është rënia përfundimtare e krishtërimit. Krishtërimi po bëhet, si të thuash, degë reklamuese e biznesit. Ka një fejsë, për shembull, fetare, fillojnë shesin lule me këndvështrim fetar. Bëhet një përkujtim fetar direkt bëhet biznes. Po Kjo komercializohet. po bëhet biznes i mirëfillt. Dhe nuk e di çfarë të them, Olsi, po është një plan që ka filluar shumë vite të kaluara. Para pak momentesh pash dhe mbrëm në darkë me fjalë, në bazë dite, më duke kërkuar në ato dokumentat që unë lexoj her pas here, pash disa artikuj, disa shkrime mbi protestantët shqiptarë, ose ata që u morën me protestantizmin shqiptar këtu e 120-130 vjet kaluar, që shumë nga ata erdhën nga Bullgaria. Pash do me thënë, është një histori shumë e gjatë që duhet ta diskutojmë në një diskutim tjetër, që unë do të desha të përqendroheshe rolin e protestantizmit në krijimin e Shqipërisë siç e njohim ne sot. Por protestantët ose evangelistët kanë luajtur gjithmonë një rol të zgjuar duke shitur patriotizmin si një mjet zhvillimi. Në të vërtetë është ka një prapavi dytësore që bëhet mjet kontrolli, dhe këtë ka treguar, dhe shpeshherë unë duke menduar ose duke u përpjekur të gjej një përgjigje pse Enver Hoxha i ndëshkoi aq ashpër protestantët, kryesisht që ishin vlehër, në një ndikim, në një persekutim aq ekstrem, them sepse komunistët e asaj kohe i ndëshkuan ata jo më shumë për besimin, sesa për funksionin politik që ata merrnin nën petkun e fesë. Ata bëheshin, si të thuash, misionar ose Ishin agent. agent, po, Sikur agent Harry ekonomik, Fulsi, agent po, amerikan. po, Po, dhe më fal, prandaj unë në fillim të kësaj bisede përmenda ministrin e mbrojtjes që ka vënë Edi Rama tani, Ermal Nuhin, një fuksian mysliman i konvertuar në evangelist, i cili fal adhurimit që ka ndaj judejve, Rama e ka vënë ministër të mbrojtjes dhe në parlament ka patur shërë dje pardjeku ka qenë, ku këta deputetët e PD-s donin mocion parlamentar se ky ka qenë punëtor i këtij Ron Jafetit. Ron Jafeti është agenti i Mossadit izraelit. Ja ku e ke, domethënë një punëtor i Mossadit izraelit, evangelist, Rama për t'i bërë shok Izraelit e bë ministër të mbrojtjes, ku legët e shtetit shqiptar tani i kanë dorë Izraelit kur vjen te puna e industrisë mbrojtjes. E njëjta gjë ka qenë edhe atëherë me këta protestantët. po, e kuptoj. Se ta ndërpreva idenë, domethënë. Po, domethënë historia përsërit vetveten. Po, pak a shumë kjo ka ndodhur dhe me të shikoj unë kështu po shkon në zhvillimi, që nuk e di cila fuqi madhore do përdorën në qoftë se është e mundur të ndaloj këtë Tani madh. pyetja e fundit, Petro. Çfarë domethënë se me mos marrveshjen në bisedimet në Pakistan, ndërmjet Amerikës dhe Iranit, mundësia e rifillimit të konfliktit është shumë e afërt.
dhe unë parashoh që Izraeli nga dëshpërimi që ka, nëse Irani do vazhdojë që të kontrollojë Hormuzin, që Irani do ta bëjë atë, Izraeli, për mendimin tim, ose amerikanët, biles Trumpi i kërcënojnë në ditën e 40 të luftës, i kërcënojnë iranianët dhe tha do ta zhduk tha qytetrimin iranian, që pati edhe reagim nga Papa, nga Evropa etj etj. Kush është mendimi jot që do ndodhi në rast të një sulmi nuklear kundër Iranit? Ëm, ëm, Dhe më fal, ë, e dyta nëse embargoja e Iranit ndaj naftës arabe vazhdon, çfarë do të ndodhi ekonomive të Evropës dhe perëndimit? ë, po e fillojmë nga e dyta. Çfarëdo që të ndodhë me Iranin, qoftë pozitivisht, qoftë negativisht, për mendimin tim ekonomia evropiane ka marrë fund. Është jashtëroja. Po. Kështu që kjo pyetje duhet të bërë në fund të disa pyetjeve të tjera. Çfarë do të ndodhë me ëm, Iranin? Duke u bazuar në historinë e luftrave amerikane. Amerikanët nuk futen në luftë për të fituar. Amerikanët futen në luftë për të shkatruar. Dhe ata kanë shkatruar shumë vende me kjo. Ata kur vjen në vështirësi të rrafshojnë. Kjo ndodhi me bombat atomike. Ata nuk e hodhën bombën atomike për të shpëtuar ushtarësh. Ata e bën për të vendosur një kontroll të ri botror. Dhe nuk ishin në gjendje të luftonin me armë konvencionale, të zakonshme në fjalë. Në Okinawa ata humbën qindra mijëra ushtarë dhe as i kishin mundësi për të marrë ishuj të tjerë me fjalë, kështu që u detyruan të iknin bomba shkatrimi të mas. Të njëjtat politika ndodhen edhe në Indokinë, në Vietnam, kudo Amerikanë nuk e kanë problem të hedhin në mas shkatrime, qoftë edhe anglezët, qoftë edhe perëndimorët, e kanë treguar historikisht, domethënë vrasjet e tyre janë masive dhe po të dalë jashtë pak jashtë me këtu unë çuditem pse Ballkanat ankohen për krimet që kanë bërë kundër njëri tjetrit, ato në krime shumë të vogla, po ti krahasojmë me Asnjë gjë, janë asnjë këto, gjë, domethënë. asnjë gjë. Po Asnjë të gjë. po të shikojmë krimet që kanë bërë evropianët midis tyre dhe në vende të botës në të tretët me fjalë që nuk kanë të bëjnë me atë. Dhe nuk do të çuditësh fakt që Amerika të përdorte dhune ekstreme. Por ajo që unë nuk bie dakord me ju si është roli i Izraelit. Për mendimin tim Izraeli është një fuqi e vogël. Qofse Amerika thotë jo dhe nuk merret fare me këtë punë, do të thënë të bëjmë paqe, ta supozoj unë, them që sot nuk ka asnjë avion nuk do niset nga Amerika, asnjë fishek, asnjë gjë e vogël nuk do të drejtohet kundrejt Iranit. Izraeli ka Merr zero shanse merr fund. zero shanse të luftojë me Iranin, sepse jo vetëm që nuk ka shanse, por do të ketë një reagim nga palët e tjera, të cilat për momentin janë të trembura ose të detyruara të bashkëpunojnë me Amerikën. Kështu që e ardhmja e Izraelit është e zgjidhur në qoftë se hiqet ndikimi amerikan. Përse izraelitët janë të kësaj të këtij niveli në ndikimet politike, unë kam një këndvështrim komplet ndryshe në base unik, të cilën unë do të desha ta diskutonin në një bisedë tjetër. Në thuaj me një fjalë të lutem. Kush është mendimi jot? Se Ë, mendimi i shumë analizëve është që Mossadi izraelit kontrollon politikën amerikane. Kush është mendimi jot? po, mendimi tim Na jep është një përmbledhje dhe ndoshta e bëjmë edhe herë tjetër mbi këtë. po, mendimi tim është ky. Pavarësisht se Amerika duket si faktori kryesor i mbrojtjes Izraelit, unë them që është Evropa perëndimore, ajo që është mbrojtësja kryesore e Izraelit. Evropës perëndimore i leverdis një hapësirë e lindjes së afërme, sa më e coptuar, sa më në Në konflikt, trap, në konflikt me njëri tjetrin, sepse
vetë Evropa perëndimore është e coptuar dhe ata nuk kanë një politikë, qoftë ekonomike, qoftë politike të centralizuar. Dhe pikërisht janë këto kompanitë të vogla, gjigante, po të vogla në krahasim me kapitalin amerikan, që kanë interesa madhore në atë zonë. Për shembull, çfarë ndodh me Turqinë? Po të shikojmë gjendjen ekonomike të Turqisë, ne shikojmë që vende të vogla si Spanja, Italia, Gjermania, që është vend më i madh, të gjitha ato kanë interesa vitale, ekzistenciale, që në ekzistencën e shtetit turk, sepse kompanitë e tyre janë të ekspozuara në ato kredite kuqe. Do me thënë kanë investuar aq shumë në Turqi, po marr Turqinë se është vendi më i rëndësishëm në atë zonë, dhe në qoftë se Turqia bie, detyrimisht bie ekonomia e këtyre vendeve, sepse nuk arrin të marrin paratë që ato kanë investuar. Ato çdo muaj këto firma ato dhe shteti turk kthejnë mbrapa biliona euro. Dhe në qoftë se Amerika bëhet me zgjuar, do me thënë Amerika ka një lloj kontrolli akoma në gjendjen persik, ajo mund të bëhet, mund të gjeni një rrugë zgjidhje direkt me Iranin dhe ti anashkalojnë komplet vendet e Evropës perëndimore, komplet, fare me siguracione që ata të vaporëve që presin në Belgjik, në Hollandë e të tjera. Komplet mund ta eliminojnë Evropën nga rrjeti detar i anijeve. Do të mund ta detyrojnë Evropën të gjunjëzohet totalisht. Ky është mendimi im. Po të shikojmë përqindjet e bizneseve, po të shikojmë interesin ekonomik që ka Evropa nga ajo zonë, del që interesi ekonomik i shteteve kryesore evropiane është shumë më i madh se interesi ekonomik që Amerika ka në ato vende. Amerika ka të vetmin fitim nga një nga fitimet kryesore, petrodollari. Por petrodollari, duam apo s'duam ne, do të zhduket. Do të zhduket sepse futja e teknologjive të reja, futja e paras, do ta detyrojë vetë Amerikën të heqë dorë nga kjo formë e vjetër e berjes së biznesit për të sjellë në skenë një formë të re tjetër pagese. Dhe për ta bërë akoma më të qartë, po them këtë që shiko, Amerika e provoi. Ushtarakisht është e pafuqishme të mund Iran. Është akoma shumë e pafuqishme të mund fuqi më të mëdha se Iran, për shembull Kinën, të fillojë një luftë. Sepse Amerika u fut në një luftë me një teknologji të 50 apo 70 vite të kaluara, me teknologjinë e luftës së dytë botërore, mendoj se do të vinte aty me 2 orë pranbajtëse, do të dërgonte avion ato që bëri me Sadamin, ato kanë ikur, njëre për gjithmonë. Pra, dhe teknologjia aplikuar në luftë tregon që Amerika nuk ka më kapacitetin dhe mundësinë për të kontrolluar me forcë ushtarake këto vende. Kështu që Amerika do ta ndryshojë formën e saj të kontrollit. Por ndryshimi i formës së saj të kontrollit do të nxjerrë jashtë lloje komplet çan këto firma gjermane, çan këto firma në mes, si thon, nuk e di, po ajo që futet në mes që të merr të ndërmjetme. Po, ato do me thënë shumë ekonomi, për shembull ne shohim Hollandën që thotë është fuqi e madhe. Belgjika është fuqi e madhe. Por njerëz çfarë bën? Unë s'kam në jetën time, unë nuk kam blerë një gjë bërë në Hollandë. Nuk, do me thënë, po të gjej një gjë, unë do ta blej dhe do ta varr në mur. Kush i bën këto? Kina. Po të çfarë do? Këto rrobat tona kush i bën? India, Bangladeshi. Ja, do me thënë, nuk ka tani të jetë Hollanda ose të jetë, si të thuash, Italia në G7, si thonë, në shtatëve. Grupin e shtatëve. Vende të parëndësishme. Një moment, okay. Italinë mund ta kalojmë, se Italia bën spageti, bën edhe vaj ulliri, okay? Ose Gjermania deri përpara krizës luftës në Ukrainë na shiste Mercedesa. Po çfarë bën pjesa tjetër e Evropës është pyetja. Okej. Ishte edhe Franca, bënte ato Mirazhet, bënte Renault. Po çfarë bën Hollanda, çfarë bën Belgjika? Apo jo, se Norvegjia, Norvegjia ka naftë, është Arabia Saudite e Evropës.
Po këto vendet, Po, presidenti Putin ka thënë para të kohësh që ka thënë këto vendet e Evropës ka thënë merren vetëm me shtypje parash. Domethënë këto e mbajnë veten e tyre me inflacion. Domethënë duke i shitur po. paletra e botës. E, pikërisht kjo është arsyeja që unë mendoj se janë këto vende të vogla që ne e shesin veten për të mëdha, që janë të interesuara në atë gjendjen e trazuar dhe pa stabilitet në mesdheun verior apo në lindjen e afërme. Ky është mendimi tim. Domethënë ne shikojmë në rastin e Libisë, çfarë i bëri Franca Libisë, çfarë i bën francezët Algje, pavarësisht se amerikanët ishin aty, po të shikojmë rolin djallëzor dhe shumë shkatrues që kanë luajtur vendet e Evropës perëndimore, duhet ta shikojmë me një këndvështrim tjetër. Kështu që them që Izraeli, pavarësisht se duket sikur ka ndihmë të madhe dhe ka ndihmë të madhe bombardimesh dhe armësh, por shpeshherë mbështetja politike është vitale, është decisive, sepse në fund të fundit ke votën. Se ajo që quhet si votë, si demokraci nga njerë bën deme ose sjell fitime shumë të mëdha se avion, se bombardus, se tank, se të tjera. Ky është mendimi tim. Evropa perëndimore është shumë e interesuar në ekzistencën e Izraelit, prandaj nuk shikojmë ne ndonjë reagim serioz kundër politikave të Izraelit. Unë po them kaq, që nëse nesër Izraeli vret 1000 veta në Liban, po të dojë i vret dhe nuk i thot njeri. I vrau para 5 ditësh, Po, vrau 300 veta edhe 1000 tjerë, 350 veta edhe një 2000 plagosur. po. Askush nuk thot Unë asgjë. unë mund të them falenderit Izraelit që nuk vrau 1500 orsi. Në Po, këtë gjendje ka vajtur. po. Domethënë i vret njerëzit si bakti edhe nuk thot askush Po, asgjë. po kjo është historia e evropianëve. Kjo është këta jemi ne si evropianë. Ne kërkojmë. Kurse në Evropë edhe në Kanada, në Amerikë, po vrave qenin apo macën tonë dhe të fuzin në burg. Apo jo? Po, po, kjo është, domethënë, ekstremizmi i shoqërive të kohës sonë, të ashtu quajtur moderne. Unë Petro, domethënë, ajo që ju tha, domethënë që SBA-ja nuk e mundi dot Iranin, ky është fakt që u provua botërisht. Unë kam frikë se ato profecit biblike dhe të haditheve mbi Armagedonin apo Al-Malhama Al-Kubra do të përmbushen në këto momente, nga që sikur ju e përmendët më herët, Amerikanët nuk janë fuqi kontinentale, ata nuk janë Telabia sikur Franca, apo sikur Turqia, apo sikur Rusia, që mund bëjnë luftë me tanke edhe me trupa. Ata historikisht kanë qenë kështu fuqi detare, grabitqare, sjellin luftaniet, bombardojnë, të rrëmbejnë sikur rrëmbyen Madurën edhe hikin. Dhe në këto momente ku Amerikanët e panë që nuk e mundin dot Iranin, nga që edhe lufta tyre shumë herë kushtueshme, besoj i ke parë ato shifrat, domethënë Amerikanët shpenzonin $1 miliard në ditë për luftën kundër Iranit. Se ato luftanie, ushtar, ushqime, raketa, aviona, karburante, janë gjitha kosto. Dhe unë kam frikë se Amerikanët dhe Izraelitët, nga që do e shohin që nuk i bën dot gjë Iranit, kam frikë se do përdorin armën nukleare. Sepse ata nëse nuk e përdorin armën nukleare, Amerika, imazhi i saj do të dobësohet, sigurisht dobësuar. Edhe unë mendoj që amerikanët tani janë në momentin e Harry Trumanit në fund të luftës dytë botërore, kur Rusia doli fuqia dominante e Evropës dhe presidenti e asaj kohe Harry Truman, për t'i treguar rusëve që unë jam më i fortë se juve, përdori bombën atomike në Nagasaki dhe Hiroshima për t'i imponuar Rusisë, botës, Evropës, frikën e terrorit nuklear. A je dakord me mua këtë pikë? Absolutisht, dhe kjo është, domethënë, një nga 3 mundësitë që ekzistojnë në këtë ekuacion, në fakt. Faktori atomik është plotësisht i mundshëm. Unë e vë në 33% shansin e përdorimit të një lloji bombe atomike. Qoftë dhe kjo
minimale, me fjalë thjesht për treguar shikone bëjmë atë që nuk e opret mendje. Dhe kjo mund të ndodhë edhe sot natë. Unë nuk e di me atë lloj politike që sot ka Amerika, domethënë si drejtuese, mund të presësh Çdo gjë. çdo çdo gjë, domethënë. Domethënë, A- mua më çudit ezitimi i politikës amerikane. Ë, domethënë është për çuditur, unë nuk di të jap faktor, por them që kemi të bëjmë me një politikë jashtëzakonisht të smurë, kemi të bëjmë me një popullatë që nuk i intereson asgjë tjetër përveç asaj, si të thuash, mirëqenies së vogël ekonomike që ata në një farë mënyrë e kanë arritur, e cila po degradon vazhdimisht, sepse Amerika nuk është e shkëputur nga pjesa tjetër e botës. Ë, Mbase është koha për fillimet e revolucioneve. Revolucionet kështu fillojnë, domethënë revolucionet shkatruese kështu fillojnë me gjëra të vogla, të cilat bëhen gjithmonë më të dhunshme. Nuk është çudi që pavarësisht se bota nuk është e përgatitur për një rend të ri ekonomik, trazira ndodhin. Kjo ka ndodhur vazhdimisht në Evropë. Nëse hapim historinë, librat e historisë, ne shohim që një principat e vogël diku në Evropë ka filluar një luftë madhore që janë shpërndarë në principata të tjera, mbretëri të tjera, 100 vjet luftë, me fjalë, shkatrime masive, vrasje. Është një terren i shkelur, është një terren i provuar. Ëm, ëm, Këtu në Greqi ku jetoj unë, ndjehet kjo frikë. Nuk e di çfarë ndodh në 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 Kanada, saktësisht, sepse fola me djalin para 2 ditësh e më tha, shiko, këtu ka shumë pak lajme, dhe unë vazhdimisht i ndjek lajmet kanadeze, lajmet amerikane, që në mëngjes deri në darkë, domethënë dëgjoj pak radio, pak internet. Shikoj që aty çdo gjë është në kontroll, nuk ka shumë lajme mbi luftën, problemet I, e tyre ti përpiqen të largohen situatës botërore duke. ti mban mend lajmet e Torontos, Pedro? Lajmet e Torontos është ka bllokim rrugë në Yonge Bloor, edhe do bjerë shi paradite dhe do ketë stuhi mbas dite. Këto lajmet e Kanadas. Alo, më dëgjon? Po, kështu, tek kështu është, këtu po, po, po. Po, këtu ka më shumë lajme në Greqi, por jo në nivelin intelektual që unë e shoh në disa kanale amerikane. Unë në disa kanale në YouTube i vlerësoj maksimalisht, dhe nga numri i vlerësimeve pozitive shpresoj që në Amerikë të dalë një grup i ri politikanësh që të thotë mjaft është mjaft. Uroj. Allahu na ruaj, Petro. A ta mbyllim apo do shtosh diçka tjetër? E mbyllim. Okej. E mbyllim. Miqë, u falenderoj të gjithëve që na ndoqët, ndjes nëse e zjatëm pak, edhe ndjes për mungesën e gjatë që kam patur gjithë këto kohë, po besoj për ju që jeni në Shqipëri dhe në Kosovë, më keni parë nëpër kanalet tuaja nëpër Ballkan. Ju falenderoj të gjithëve, edhe selam aleikum, dhe miqve ortodoksë edhe një herë ju uroj o Hristos Anesti.